Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Gjatë sezonës së parë, Dr. Plus përmes materialeve të time për mbajtje originale ka paraqitur si asnjëherë më parë procesin e trajtimit të disa prej sëmundjeve dhe ndërhyrjeve kirurgjike më unike, të realizuara nga ekspertët mjekësor më profesional në Kosovë, por edhe të atyre me renomë ndërkombëtare. Në kuadër të këtij emisioni keni mundësinë të shihni një përmbledhje të rasteve më të veçanta të prezantuara ekskluzivisht në Dr. Plus. Kjo është vetëm njëra nga 32 ndërhyrjet e ralla në klinikën e kirurgjisë së fëmijëve në QKUK, të realizuara nga profesori Pedi Djuan, kirurgi fëmijëve gjatë vizitës së fundit që pati në Kosovë. E përgjatë gjithë këtij procesi, doktori australian shpëtoi dhe lehtësoi jetën e më shumë se 300 fëmijëve kosovar. Rasti për të cilin do të flasim sot është një pacient i moshës 10 vjeçare që vuan nga një komplikim në penes që quhet hipospadjas. Sëmundje kjo me të cilën lindi një në 300 meshkuj në botë. This boy is around about 10 years of age and he has what's called hypospadias, which is an abnormality of the penis where one in 300 boys are born with this abnormality and quite a proportion of them have the degree of severity that he has that requires two operations. Profesor Djuan tregon me konkretisht se çka është kjo sëmundje dhe si mund të rregullohet ky problem përmes intervenimit kirurgjik. When the penis is developing, it develops from a very curved structure that straightens out and then the tube in the penis grows along to near where the head of the penis is, and there's a growth from down into the head of the penis. They then join just below the head of the penis. So most boys with hypospadias, that is the hole being below the end of the penis, is just below the head of the penis. For boys who have a more serious condition, the penis is more bent and the hole is further back. So this boy has had a very bent penis with a hole that's very far back. So what we've done is to straighten at this time and make the tube, the urethra, in the tip of the penis as the first of two stages. Pavarësisht faktit që ky 10 vjeçar ishte operuar tashmë disa herë, madje edhe jashtë vendit, ai nuk pati sukses në ndërhyrjet e tjera kirurgjike të realizuara para këtij të fundit. Doktori australian tregon edhe arsyen se pse ka ndodhur kjo. Where the child has a relatively well-formed penis and has the surgery, then they can have a normal life. But it means that the surgery needs to be done to a very high standard to ensure that complications don't occur.
So what's called a hypospadiac cripple is a boy who's had a number of operations who still isn't able to have normal erections and pass urine normally out through the penis. So that's why I come here to do these complex cases, because to ensure that they have just two operations and then success is really vitally important. It's one of the operations that it's not a simple operation that is highly likely to be successful. If you're not very careful and well trained, then the results are significantly problematic for the child. So it's a very particular sort of surgery, and that's why I'm doing this surgery here, to train the surgeons here in the particular technique that we've developed around the world with Kind Cuts for Kids, which gives you a very safe operation for the first one and a high success rate for the second one. Profesor Duan tregon po ashtu se si duhet të vazhdoj tutje procesi trajtimit të këtij fëmijë. Just by recovering from the operation with the dressing, the catheters for 5 days, then to be able to go home, and then to come back for another operation in a few months' time. Kjo është hera e 11 që profesori australian vjen në Kosovë, ku me këtë intervenim të fundit ka arritur të kompletoj ndërhyrjen kirurgjike të 300 të ti të krastet e tila me sëmundje të rralla. Vetëm gjatë kësaj vizite, ai kreu 32 ndërhyrje, ani pse ishin të planifikuara vetëm 25. Ai tregon edhe se cila ishte ndërhyrja e ti më e ndërlikuar kësaj here e që përfundoj me sukses. We've had a very high level of success. We've had no major problems. We've had one blocked catheter. We've had a minor incident during one operation. But in general, the results have been tremendous. One operation that has been particularly successful was a boy who had surgery for the lack of the bowel coming all the way down to his bottom. So it's called imperforate anus, where the colon does not get down into the pelvis nor out to the skin, so there's no hole for their anus. Most of the cases have been very major, because I come here to help with the difficult cases, cases that have had some complications that I have had the experience to be able to rescue, I guess. Tek ne, rastet e fëmijëve që dërguan për shërim jashtë vendit nuk janë të rralla. Por sipas profesorit australian, pothuajse tek të gjitha rastet që ai pati mundësinë të trajtojë në Kosovë, ndërhyrjet paraprake të realizuara të këta fëmijë jashtë vendit vetëm sa kishin përkeqësuar gjendjen e tyre. The opportunity to teach over a short period of time has been very valuable, but that's why it's needed to be over a number of years, because there's much to learn from the experience I have, particularly by working in countries with less resources. I've learnt a lot about dealing with complicated things, and therefore it is the complex things that I'm helping with. And there's been a couple of situations where unfortunately families have actually gone out of Kosovo to seek a solution and come back with a disaster. So I really counsel families to work with the team here. If they can't deal with the problem, they will seek help. They will get good assistance instead of taking the risk of going somewhere where perhaps the standard isn't what it is. And we've had two serious cases that we've had to basically rescue from what has been very bad outcomes from going out of Kosovo. Derisa nuk kanë munguar as lëvdatat për stafin e mjekve dhe infermjerve të klinikës së kirurgjisë së fëmijëve në ÇKUK. Mirë po, këto lëvdata nuk shkuan edhe për Ministrinë e Shëndetësisë, të cilës profesori australian i bëri publikisht thirrje që të investojë më shumë, sidomos në materialin që përdoret gjatë ndërhyrjeve kirurgjike, duke filluar edhe nga gjërat më bazike siç janë dorzat. They have the surgical staff with the dedication, and that's a very principal start. The nursing staff, there's a lack of nursing staff numbers, but the nursing staff quality is one of the best in the world. The dedication to ensuring that the surgeon is able to work as well as possible is second to none. But there are some issues about some of the equipment that is available. We use gloves here that have powder on them, and that puts the patient at a little bit of a risk, and it's just not the best practice in the world, and it can be changed with a little bit of money. Some of the catheters are latex catheters,
and that's below the standard that is acceptable. We would not use latex catheters for children in Australia. And there are a couple of other things that there needs to be just reflection on, for instance, suture materials. Some of the suture material is more expensive, but it creates a situation where you save with the problems you might have by having the cheaper suture material. And there's a little device that goes in the end of the cautery, the cutting with electricity that you do during the operation. And I always bring them with me because they are a much finer tip that allows for the finesse of the surgery. But the surgeons here don't have those available except for the ones I leave behind. So that would be, again, a little bit of an investment, but a little bit of an investment that would make a significant difference to their ability to do quality work. Ete disa prej këtyre rasteve, fëmijëve do të rrezikohej edhe jeta, nëse ndërhyrja e nevojshme kirurgjike nuk do të bëhej me kohë. Not the patient we've operated on today, but some of the surgery we've done this week, if we hadn't have intervened, the child would have died as a result of the failure of intervention. And particularly one boy who'd had surgery outside Kosovo, it is lucky he did not die before his surgery, and he was at high risk of having a very bad outcome from what we did, except for the standard to which we did it. And he's a little boy running around, running out onto the street, even though he's got a little residual problem. He looks like nothing has happened because he's so much better than he was before we operated. Mirë po, investimi në mjetet e punës nuk ishte mesazhi apo kërkesa e vetme që profesor doktori australian pati për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Qeverinë e vendit tonë. Yeah, well, I think the recognition of the ability to have excellent standard and to be a centre of excellence for Europe here in Kosovo, you've got a magnificent building here now for paediatric surgery. I think there's every opportunity for Kosovo to become a centre of excellence through the connection of the Kosovo surgeons to other people, as I have done so far. We've had an Albanian surgeon come with me to Mauritius. We've had a Kosovo surgeon come with me to South Africa. And that is about trying to create the Balkans as a centre of excellence because they're connected with people who they can help and can help them so that the standard is lifted up. To ensure that the surgeons and the anaesthetists are kept within the system because they're appropriately financed for the work they do. Ndërsa sipas drejtorit të klinikës së kirurgjisë së fëmijëve, Dr. Ardian Shefkiu, këto lloj ndërhyrjesh janë të vështira jo vetëm për kirurgët në Kosovë, por edhe për ata jashtë vendit. Andaj bashkëpunimet e tilla si kjo me profesorin australian janë mëse të nevojshme. Ndërhyrjet janë shumë specifike, janë tralla, jo vetëm të ne, po shumicën e qenave të regionit, këto ndërhyrje ose thirrën ekipet kur kanë bashkëpunim siç e kemi ne, ose dërgohen jashtë vendit, sepse janë tralla shumë, që përmenda, ka qenra të mëdha të zonë, sikur Anglia që është një shtet i madh, e ka një ose dy qendra të tillë ku trajtohen patologjitë të caktuara, sepse janë shumë tralla, janë shumë specifike dhe kërkojnë një eksperiencë nga një ekspert ose një ekip i ekspertëve që duhet merren me të. Është fatmirësisht është punë e madhe është bërë ne që kemi krijuar një raport me profesorin edhe po mbahet kjo lidhje dhe do të vazhdojmë ta marrim edhe më tutje dhe fëmijët tanë kanë një shërbim sa më të mirë që po e marrin në vendin tonë. Sipas Shefkiut, nga 11 vizita që profesori pati në Kosovë kryen me sukses siç më pak se 300 ndërhyrje të komplikuara, duke reduktuar kështu jo vetëm kostet e shumë familjeve, por edhe ato të shtetit të Kosovës. Dhe tash dikun rreth 300 intervenime, shumica për tyre intervenime të mëdha që kërkojnë trajtim të specializuar. Fatmirësisht bashkëpunimi me profesorin e ka ofru spari pacientëve që trajtohen në mëna vendin në Kosovë, marrin këtë trajtim që është shumë i veçantë, pa duhet në koston psikologjike të fëmijut, familjarve, koston e shtetit që është dashtë të trajtoj këta fëmija është, po e rëndësishme është edhe pjesa edukative e stafit të klinikës tonë. Por kjo nuk është vizita e fundit e Dr. Djua në Kosovë. Ai pritet të vijë sërish në shtator, ku edhe planifikohet të realizojë ndërhyrje të tjera kirurgjike. Profesor Dovani pritet të vijë edhe në shtator, është si profesor i ftuar në ligjëratë në kongresin e kolegjit të kirurgëve që do të bëhet
në mesin e shtatore, shtu që po planifikojmë edhe atëherë ti përgatisim 3-4 raste diçka më specifike që janë lëmi e profesorit. Pacienti moshës 32 vjeçare dyshohet se vuan nga një tumor që i është shfaqur në mushkëri. Doktor Shpëtim thotë që pulmolog në laboratorin OLEV tregon më shumë për pjesën se si vije deri te diagnostikimi i rasteve të tilla, duke theksuar faktin që për këtë pacient ende nuk dihet saktësisht lloji i tumorit që i është shfaqur. Pacientin në cilin po trajtojmë është në moshën 32 vjeçare i gjinisë mashkullore. Problemi shëndetësor duhet theksuar që ky është pacienti në rikontroll. Problemi shëndetësor i tij daton për një periudhë gjatë kohore, para 5 vjeçare, sipas anamnezës së një pacienti të tillë, i cili kishte një frymëzim jashtëzakonisht të madh dhe ndjenjen e gulçimit për një periudhë caktuar kohore, i cili kishte bërë kontrola realisht të vazhdueshme, por që ishte ende pa diagnostifikuar. Vlen theksohet që pacientët e tillë që kanë frymëzim shpeshherë diagnostifikohen në mënyrë jo korrekte, kuptimin që ne si profesionistë mjekësor mund të diagnostifikojmë për shkak se frymëzimi mund të vijë edhe sëmundjet e tjera, sikurse që është COPD-ja, pastaj astma bronhiale dhe një numër i madh i sëmundjeve të tjera. Derisa këto mund të jenë disa nga simptomat të cilat japin sinjal se një person mund të jetë i prekur nga sëmundjet malinje. Tani simptomatologjia e sëmundjeve malinje shpeshherë duhet theksohet gjithsesi tumoreve të mushkërive, duhet theksohet që diagnostifikohen vonë sepse kanë një simptomatologji të heshtur. Pra klinikisht këta pacientë gjithsesi simptomet e tyre zhvillohen jashtëzakonisht vonë kur tumori vetëse është ka marrë për masa të mëdha dhe ndonjëherë edhe ka metastazuar gjithsesi është po hapet edhe në indë dhe organe të tjera. Kryesisht kanë një koll, kanë frymëzim jashtëzakonisht të madh, ndonjëherë kolla mund të ketë edhe primesa gjakut, çana orientan gjithsesi klinicistin që të bën ekzaminime shtesh me qëllim të diagnostifikimit të pacientëve të tillë. Vlen të theksohet që pacientët e tillë ndonjëherë kanë edhe humbje peshe, kanë lodhje, kanë plugështi, mungesë oreksi dhe një simptomatologji të tillë e cila neve na shtyn me dyshim që kemi të bëjmë me një sëmundje malinje pulmonale. Mirë po, si pas pulmologut, sëmundjet malinje tek moshat e reja, si kjo e rastit që u trajtua, janë më të ralla. Tani ajo e cila duhet theksohet është që sëmundjet malinje në një moshë të tillë ose edhe ato benigna janë jashtëzakonisht të ralla. Vlen theksohet që tumoret e indit real përbëjnë 0.1% të tumoreve për sa i përket mushkërive. Kryesisht ka një predispozicion edhe gjenetik, por një nga shaktarët kryesorë lidhet edhe me konsumimin e dohanit, por jo gjithmonë. Karakteristike të tumoreve të tilla është që diagnostifikimi tyre shpesher është i vështirë, kuptimin e asaj posaçërisht kur bëhet fjalë për moshat e reja, për shkak se është jashtëzakonisht i rrallë. Madje sipas tij rastet e tumorit të mushkërive tek të rinjtë janë jashtëzakonisht të rralla. Tani kryesisht tumorët e mushkërive, siç e kemi thënë edhe më herët në intervista, i prek moshat më të shtyra, pra moshat e shtyra, rrallë harxhim tek moshat më të reja, por ndonjëherë mund të jenë edhe raste të tilla sporadike, të cilat kanë një shpeshti jashtëzakonisht të rrallë, por mund të ngjemi edhe tek moshat shumë të reja. Po si trajtohen këto raste pas diagnostikimit përfundimtar? Tani trajtimi i sëmundjeve të tilla, nëse flasim për rastin konkret, vlen theksohet që fillimisht pacientët e tillë duhet të diagnostifikohen. Diagnostifikimi i pacientëve të tillë bëhet pikërisht nëpërmes anamnezës, ekzaminimit fizikal, imazherisë, kuçi që është rentgeni dhe CT-ja e mushkërive, sikurse në rastin konkret. Nëse flasim për sëmundjen konkrete, gjithsesi tumorin konkret në indit real, vlen të theksohet që varet çfarë tumori është. Pra kemi të bëna me tumor benin apo kemi të bëna me tumor malin. Pa marrë parasysh se çfarë tipi tumorit është i lokalizuar në indit real, për shkak të gulçimeve, për shkak se bllokohet rruga kryesore e frymarrjes, këta pacient duhet më njëherë të operohen, gjithsesi të bëhet largimi i një mase të tillë në mënyrë që të lirohen rrugët e frymarrjes. Pulmologu tha që jep më shumë detaje se çfarë lloji të tumorit mund të ketë pacienti 32 vjeçar në bazë të imazherisë. Ne besojmë edhe shpesojmë shumë duke pas parasysh në imazherin, pra CT-n, duke pas parasysh në lokalizimin, që po flasim për një tumor benign, i cili zakonisht në indin të hal janë të ashtuquajturat kondromat, hamartomat, cilindromat, hemangriomat, të cilat vinë nga pjesa e sipërme e qafës,
dhe rrjedhimisht nëse rezultati do të jetë benign dhe unë shpresoj shumë që është benign duke bazuar në imazhërin, atëherë po flasim për një tumor të shërueshëm i cili largohet, eliminohet dhe pacienti kthehet normalitetit të tij. Cilat janë rreziqet më të mëdha që kjo sëmundje sjell tek pacientët e të cilave u duhet kushtuar rëndësie veçantë? Tani rreziku kryesor te një pacient i tillë është gulqimi, pra ndërprerja frymorës, asfiksia dhe vdekja e pacientit. Duke pas parasysh që po flasim për një tumor me një madhësi bukur të madh, e cila ka shkaktuar obstruksion apo mbyllje të indit real dhe rrjedhimisht si pasojë kësaj mund të vjen edhe asfiksioni apo vdekja e pacientit, por fatmirësisht është diagnostifikuar dhe pacienti në fjalë ka realizuar edhe intervenimin e tij, që një intervenim i tillë për shkak kompleksit të intervenimit është dashur të kryhet jashtë vendit. Për fond ai ka edhe disa këshilla për pacientët tashmë të diagnostikuar, por edhe ata që dyshojnë të kenë këtë lloj tumori. Për sa i përket rekomandimeve, mendoj që pacientët, gjithsesi personat të cilët janë konsumues të dhomës, personat të cilët janë të ekspozuar ndaj dhotje të ndryshëm, ndaj faktorëve të ndryshëm të rrezikut, duhet të largohen nga faktorët e tillë. Pra duhet të bën shmangje sepse mundësia e zhvillimit është jashtëzakonisht e madhe. Fatkeqësisht duhet theksohet që diagnostifikimi ndodh jashtëzakonisht vonë sepse tumoret malinje në përgjithësi, edhe të mushkërive, edhe të sëmundjeve të tjera janë të heshtura. Ky pacient i moshës 60 vjeçare që po trajtohet në klinikën e kardiologjisë në QKUK, vuan nga një ndër sëmundjet më të rralla të zemrës e quajtur Wolff Parkinson-White. Ekskluzivisht për Doktor Plus, ky pacient tregon për simptomat që pati e që erdhën si pasojë e kësaj sëmundjeje të lindur të tij. Në shpër, dy herë një parë rrënjë shpërta të zemrës. Edhe në nxehtësi ka shumë. Edhe shkova në pej. Po ajma Allah më shku të spitalin më shniva dhe. Masanej e konstatoj ajo mjekja që jëm për zamër. Edhe konstatun që jëm për zamër i smut me rëmjet të spirta në nuk dhjetu me në fëti me shku. Edhe apërvu me sa më mpru dhe jëm për shtinjë. Si s'kishin mjeta që që pa dhjë me sa. Edhe era që fi mjek, edhe mjek i shumë bëdhore, për dami të dame. E se me qëfar simptoma shupranua fillimisht në kliniku i pacient dhe si erdi deri te diagnostikimi i sëmundjes na tregon doktor Artan Ahmeti, shefi repartit në klinikën e kardiologjisë. Pacienti ka ardhë me ndjenjën e të rara të shpejta dhe të shregullta të zemrës. Cila është simptoma më shpesht të cilat vinë pacientet me shërullim të ritmit. Kanë njerë edhe simptoma e vetme. Mirë, por shpesher simptomat të tila shëshrohen me frymëzonje, lodhje, plokshti dhe simptomat e ngjajshme. Pra, procedurat e diagnostikimit janë standarde, pra fillimisht pacienti pra bën një intervistë me të që ne e thirim anamnezë, kur pyetet për simptomat të cilat i ka pas, kohën, kurin shfaq, kohë zgjatja, dhe pyetet të ngjajshme të cilat kanë të bëjnë me smundjen, e cila ka detyru pacientin të vinë te mjeku, pas të bëjnë ekzaminime si EKG-a, e cila është ndër ekzaminimet e para, sidomos shumë e rëndësishme për qërullimit të ritmit, dhe në atë EKG, pra kemi parë fillimisht që ka një frekuencë shumë të lartë, të rana shumë të shpejta të zemrës. Mirë, po pas intervenimit me ilaçe, është pa që pacienti ka një sëmundje të rrallë, e cila thirret Wolff Parkinson-White. Thëmë drejten, kjo sëmundje do të thotë shpesh herë na diagnostikohet shumë a herët, me qenë se është një sëmundje që pacienti lindë më të. Kardiologu Ahmeti tregon edhe për arsyet që kjo gjendje e pacientit nuk është arritur të diagnostikohet më herët, për më tepër duke qenë edhe sëmundje e lindur. Është një sëmundje rrallë me një përqindje 0.1 dhe 0.3% në popullsi, pra diku 1 dhe 3 pacienta në 1000 banor kanë këtë sëmundje. Dhe është sëmundje e cila shpesh herë diagnostikohet rastësisht,
pra gjatë një EKG-je rutinore. Te ky pacient ka edhe një karakteristikë tjetër, sepse ndryshimet në EKG nuk janë të njëjta në të gjitha EKG-jet. Dhe kjo ka emrin Wolff Parkinson White intermittent. Pra është një rrugë ekstra e lindur në sistemin përqyes të zemrës, i cili është përgjegjës për ritmin e zemrës. Dhe në këtë rast, pra kjo impulset të zemrës herë e shfrytëzojnë rrugën normale dhe herë pas here e shfrytëzojnë këtë fije, cila thirret fija Kentit, dhe për këtë arsye, duke pas parasysh se jo gjithmonë shfrytëzohet kjo, nuk shfaqet në EKG vazhdimisht. Dhe shpeshherë këta pacienta edhe misdiagnostikohen ose humb diagnoza, sepse nuk në EKG standarde, pra shpeshherë kemi mungesë të elementeve bazike të cilat japin këtë diagnozë që thirret Wolff Parkinson White. Ndërsa intervenimi që do të mundësonte shërimin e këtij pacienti në klinikën e kardiologjisë është bërë vetëm një herë, kjo për shkak të mungesës së profesionistëve të fushës. Se ka ndodhur kjo tash në këtë moshë dhe ka shpesh ne kemi bërë edhe hulumtime tjera, siç është hulumtimi i arterës koronare, mos është ndonjë lidhje e smundjeve të arterës koronare që po e ngacmon pra këtë çrregullim të ritmit të cilën e kemi vazhdimisht. Dhe këto raste të cilat pacientat vazhdimisht kanë çrregullime të ritmit si pasojë e Wolff Parkinson White, si pasojë e kësaj smundje, pra intervenimi bëhet me elektrofiziologji dhe ablacion. Do thotë fatkeqësisht një intervenim i tillë nuk bëhet rutinë çka kjo, ose më mirë me thënë, është bërë vetëm një herë në çan klinikë universitare dikon para 2 muajsh, e cila është bërë me suportin e mjekëve të huaj, pasi që klinika e kardiologjisë ka pajisje do thot për këtë intervenim, pra ekziston aparatura e nevojshme, mirë po ende mungojnë resurset humane, pra ekspertët e fushës së ngushtë, me qenë se është një lami shumë specifike, mirë po tash të jemi në edukimin e mjekëve pikrisht për këtë problematikë. Nëse një ndërhyrje e tillë nuk bëhet e mundur në këtë klinik, pacientit i duhet të kërkojë shërim jashtë vendit. Dhe tashti për rastin konkret do të shohim se a do të mundem të organizojmë trajtimin përfundimtar, si thua, domethënë që ta bëjmë zgjidhjen përfundimtare të pacientit këtu, në qoftë se do të kemi një angazhim domethënë të stafit të huaj pra që vjen në klinik, mos po mundemi organizuar dhe herë në ardhë, sikur ka qenë hera kaluani që kemi trajtuar 5 raste me shumë sukses. Prej tyre disa kanë qenë me të njëjtën smundje, pra me Wolff Parkinson White, ose në qoftë se është e vështirë ose e vonuar kjo për shkak të çrregullimeve të shpeshta të ritmit të cilë ka pacienti, atë ky duhet të rekomandohet për trajtim jashtë shtetit, pra jashtë Shqipërisë. E pacienti që po përballet me këtë smundje për të cilën ende nuk dihet nëse mund të ketë trajtim në këtë klinikë, me lot në sy i drejtohet qeverisë së Kosovës. Jo vetëm qeverisë tonë, stafet që Kosovës mund të mu mjekëve, që kemë kodrat porta, më së nëjë kënë. Edhe pse gati mbeti në karrocë, 78-vjeçari nga Suharika, Veli Morina, nuk humbi shpresat se do të zgjohej sërish për të kryer vetë punët e tij. Ai i buzëqeshur rrëfen se si triumfoi ndaj sëmundjes së osteoartritit, një sëmundje kronike jo inflamatore, që i preku vetëm gjunjët. Si e kom nën punën edhe mu, jem bllokue. Qaqë që nuk kom ujtë, në gati fyëm ka ora sapi që nuk kom arduar me hecë. Po, i falimendoj Zotit dhe Besmirit që më punin jetë të ka me hecë. Ta është i qonë janë mëngjes 10 km në ora 5. I boj, vinë të shpia, po shoj, dali të 22 km në ditë e heci pa kufra problemi. As kom kufra rëndje, as kom kujnësat. I kom 70-80. Pikon veqa që më konë që veç unë e di që s'ha kom hek. Po, Zoti e ky më kryo njetë prapë tash. Nuk kom kur fardhimbje, kur një sadhish. Heci, shkoj në për shok,
që e kom pas probleme dhe me dash me dalë këti një kujshi, që s'ko mujt me asije. E ai është falënderues ndaj doktorit dhe laboratorit Olev në Suharej, ku fal trajtimit që mori aty i shpëtoi mbetjes në karrocë. Ogja e ka pas gjendën shumë keq e ka pas. Qaqë nuk u mujt edhe më gërbo me marr diçka, qaqë ku më ka rrit diçka në tokë, i kom thonë kope, parë nëse s'muj me marr. Po, i falënderoj mjekit që më pëngi kënë gjeti prapë më shërbyje vetë, që nuk më jetë në kërë. Në anën tjetër, Dr. Besim Gega, reumatolog në Olev në Suharek, i cili edhe u marrë me rastin në fjallë, tregon për momentet e para kur ky pacient erdhi për trajtim. Nuk arë vetëm më sjell nga familjarët me duke mbajt për krahësh. Herë, ankesat e para kanë qenë që nuk më mund në asë nevojat personale, elementare me i kryve vetë. I kemi marrë masat për diagnostifikim të smundjes prej anamnezës, që është shumë e rëndësishme të kjo smundje, egzaminimet imazherike, radiologike, laboratori, dhe kemi ardhur në përfundim që është një osteoartrit i stadit shumë të avancuar të gjunjeve. Reumatologu po ashtu flet edhe për simptomat që pati pacienti në fjalë. Pacienti është i moshës 78 vjeçare. Zakonisht te osteoartriti i gjunjeve simptomat shfaqen mbas disa vjetësh. Siç është simptomi i parë dhimbja. Pacientit kanë filluar dhimbt diku 4-5 vjet para se më vizitu, po e kanë qenë të intensitetit më të ulët. Mirë po, vazhdimisht në aktivitet fizik dhimbt kanë shku të ku bo matrona. Sa që kur ka arë në vizitën e parë ka qenë me dhimbje shumë të mdha sa i kanë pamundsu levizjen, ka pas kufizim të levizjes një të gjunjeve. Po si erdhi deri te diagnostifikimi osteoartritit tek ky pacient? Diagnoza tek pacientin fjalë është vendosur në bazë të anamnezës, ekzaminimit fizik dhe imazherisë. Osteoartriti në përdallim pe artritit që ka dhona laboratorike të osteoartriti, marker të inflamacionit janë negativ. Do të thonë laboratori vetëm kur ka një komplikim, siç është artriti septik, mund të na urrit markerët e hershëm të inflamacionit, siç është sedimenti edhe CRP. Përndryshe, analizat laboratorike janë të qeta. Doktor Gega sqaron në detaje edhe trajtimin që u aplikua tek pacienti 78 vjeçar, trajtim ky i cili rezultoi mjaft i suksesshëm. Kemi filluar me trajtim medikamentos, por edhe trajtim jo medikamentos, duke fillu nga këshillat se si duhet të modifikoj faktorët e riskut që jënë të modifikushëm, dhe pacienti ka qenë te për i disiplinën në ato që i është rekomanduar. Pas disa vizita, gjendja pacientit është përmirësu dukshëm sa ka fillu të i boj levizjet pa dhimbje. Momentalisht, pacienti nuk ka asnjë simptom të osteoartritit, përkundrazi ecë ma shumë se 23 dhe 24 km në ditë, pa pasur asnjë simptom të osteoartritit. Zonja moshës 45 vjeçare tash e sa kohë po përballej me probleme shëndetësore që lidheshin me gjendrën tiroide. Pas ekzaminimeve të detajuara nga specialistët e fushës, ndërhyrja kirurgjike është parë si mënyra e vetme për trajtimin e duhur të këtij problemi shëndetësor. E një intervenim të tillë ajo ja ka besuar spitalit Olev, i cili duke qenë nga spitalit me hapsirat më moderne në vend, funksionon edhe me pajisjet e teknologjisë së fundit e specialistët më të mirë mjekësorë të gjitha fushave.
ekskluzive në Doktor Plus ju sjellim nga afër intervenimi kirurgjik në gjendrën tiroide të kjo pacienta. Ky intervenim u realizua nga specialisti orelës Arsem Elezaj dhe ekipi tim mbështetës, i cili tregon edhe se si erdhi deri tek vendimi që ky rast të shkojë në operim. Pacienti i cili është sot në program për intervenim të gjendrës tiroide kishte një problem me nyje në gjendrën tiroide në anën e djathtë të saj, e cila pas konsultimit me internistin endokrinolog është rekomanduar për intervenim heqjen e lodhit të anës djathtë të gjendrës tiroide. Por cili është trajtimi që u aplikua te kjo paciente para vendimit që ajo të nënshtrohet ndër hyrjes kirurgjike? Sigurisht, fillimisht ka vazhduar trajtimi konservativ nga ana e endokrinologut, përdorimi i terapisë dhe pas asaj procedure që është shtjerë mundësit, trajtimi konservativ, është zhvilluar një procedurë që i themi në FNA punkcion biopsi e nyjes, pasi që është realizuar një ultrazo, do thotë, dhe është vret një nyje me madhësi të caktuar. Janë si më thonë kushtet kur kërkohet bëhet ajo procedurë, është arë rezultati histopatologjik si pasojë e saj që është rekomanduar intervenimi dhe heqja e lobit, si dhe dërgimi i mostës për ekzaminim histopatologjik. Pa dyshim që para ndërhyrjeve të tila, rëndësi e veçantë i kushtohet edhe përgatitjes së pacientit. Specialisti Eleza e flet edhe për procedurat e cila duhet pasur parasysh që intervenimit të kryhet me sukses. Atëherë, fillimisht pacienti përgatitet, në fakt konsultohet me internistin endokrinolog, i kërkohet ekzaminimet, testet e tumor markerët, pastaj testet hormonale të gjendrës tiroide dhe marrja e mostrës për FNA punkcion biopsi. Rezultati histopatologjik i kësaj e determinon intervenimin varësisht prej çka na vije. Te kjo paciente ka ardhë, do thot, Bethesda 3, si pas saj, do thot, edhe nuk kanë mujtë mu përcaktu për lojnë e qelizave në nyjën e lobit të gjatë të gjendrës tiroide dhe është rekomandu intervenimi, heqja lobit dhe dërgimin për verifikim histopatologjik. Është sharu plotësisht, do thot, procedura intervenimit, përgaditja pacientit për në salë, dërgimi i mostës për ekso, ekzaminim histopatologjik, rezultati që pritet, varësisht prej diagnozës që na kthehet, andaj kompletimi i operacionit me heqjen e lobit tjetër apo edhe me diseksion nëse është e nevojshëm varësisht prej diagnozës. E ky intervenim është realizuar me anestezion të përgjithshëm, ku gjatë gjithë operimit i pranishëm ka qenë edhe anesteziologu, i cili është përkujdesur që operacioni të kryhet ashtu siç ishte planifikuar. E se cila është koha mesatare që i duhet një personi për të rikuperuar pas një intervenimit të till, e kuptojmë në vazhdem. Për rikuperim pas intervenimit, nuk është se do të vanoj shumë gjatë, një avë dhe ditë, pacienti e merë vetën, pas një avë i bëtë heqja e penjëve, dhe mendojmë deri atëherë do të na vijë diagnoza histopatologjike definitive dhe përcaktimi varësisht. Ajo që ka është patologjia, konform saj do të mirë edhe hapa tjerë, tutje. Nëse do të përfundoj me këtë hap, do të përfundoj trajtimi, nuk ka nevojë. Nëse ka nevojë, atëherë do të bëhen varësisht prej diagnozës. Kështu që në këtë hap nuk mund të themi më tepër diçka, sepse nuk do të dimë se çka do të na vijë. Diagnoza histopatologjike. Oksigjenoterapia është një ndër termat mjekësore që më së shumti kemi rastisur ta dëgjojmë që nga shfaqja e rasteve të para me COVID-19 në Kosovë, qysh 2 vite më parë. Por nuk janë vetëm të infektuarit me COVID-19 që i nështrohen oksigjenoterapisë. Kjo metodë përdoret në të gjitha rastet kur pacientët ka nevojë për marrje shtesë të oksigjenit, përfshirë edhe ata që sëmundja e kancerit u ka prekur mushkërit përkatësisht organet e frymarrjes. Këtë metodë studentët e infermjerisë në Kolegjin Universum e kanë mundësinë ta mësojnë qysh në vitin e parë të studimeve. Se si realizohet një procedurë e tillë në këtë kolegj nga profesoresha e praktikave Vanesa Visoka e kuptojmë në vazhdim. Kur të afro këto afer dhe rregulloj edhe të këtë pjesën këtu. Okej? Okay.
trajnimin rregull. Profesoresha Visoka, e cila me studentet e Univerzum bën pjesën praktike për tre lëndë, përfshir edhe infermierin, tregon se si studentët mësojnë aplikimin e procesit të oksigjenoterapisë. Ligjërohet atë muajt me profesoreshën, cila e muajt ligjëratat, unë e muaj ligjëratat e praktikës edhe domostrimin e praktikës. Studentat kanë me mësu në ligjërata se qka është oksigjenoterapia, tek unë e mësojnë praktikën se qysh zhvillohet oksigjenoterapia. Te praktika mësojnë se qysh dohet me ba oksigjenoterapinë, ju tregojnë se qysh dohet me vendosë masken të pacientat, masken me balon ose masken nazale, ju tregojnë se si dohet më mbush flowmetri me ujtë të distiluar, ju tregojmë studentave, praktikojmë se si dohet të praktikohet bombola ose boca e oksigjenoterapisë, kështu me radhë, krejtë qka njëve na e shumë të arsyshme, na i praktikojna edhe i mësojna. Tash po i mësojna vitin e parë, semestrin e dytë, oksigjenoterapinë. Për arsye që studentat fillojnë edhe këtë praktike në qendrat e miksis familjare, edhe fillojnë praktike në QKK, duhet të dinë rrëth oksigjenoterapisë, rrëth pacientave dhe rasteve me oksigjenoterapi. Edhe interesimi studentëve për këtë lëndë duke të jetë goxha i madhë. Janë shumë të interesuar, studentat cilët kanë pas shkollën e mesme të mjekësis, ata kanë një ori, ma shumë rreth oksigjenoterapis, këta studentat cilët kanë orë për i drejtime të ndryshme, ata kanë nevoj edhe dojnë shumë me ditë rreth oksigjenoterapis. Në infirmjeri janë rreth 700 studenta, po në praktik zakonisht ndohen me grupe. One zakonisht i kam në grupe 30-60 studenta në varet se qëfar drejtimi janë, apo janë viti parë, viti dytë ose viti i tretë. E pasi e kanë praktikuar në maniken procesin e oksigjenoterapisë, studentët mund të vazhdojnë me aplikimin e kësaj procedure edhe tek pacientët. Studentat e kanë mundësin vetëm në maniken, si që shna e quina këto në laborator, e kanë mundësin vetëm në maniken të praktikojnë oksigjenoterapin. Masi që të kanë praktiku në maniken, mund me praktiku në pacienta real. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentore, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive.